Horoskopi ditor, data 14 mars 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve. Na ndiqni në kanalin tonë të YouTube për të njoftuar të parët. Shenja e parë zodiakale. Dashi, jeni më decisiv se zakonisht, çka ju lejon që të lëvizni me shpejtësinë e dritës. Promovimi i një produkti, një interviste pune ose ndarje një ideje ka për të kultivuar të për sukses në botën tuaj profesionale. Pa humbur kohë vjen me shenjën e dytë zodiakale që është demi. Intuita juaj është shumë e fortë, nga krahu tjetër besoni në instinktet tuaja kur hyni në një marrëveshje. Sigurohuni që kontrata të kontrollohen nga profesionistë të fushës së ligjit. Gjithashtu kushtojeni rëndësi fiziologjike reagimeve të njerëzve. Nëse dikush ju nervozon ose ju prish ekuilibrat, duhet jeni të gatshëm. Binjakët. Jeni të hapur nga eksperiencat e reja dhe ndiqni sugjerimet e një miku rreth saj. Nëse ju shkoni për të ngrënë ose bërni shopping të mjaftueshëm, keni për të qenë më të lumtur gjatë kësaj dite. Gaforrja. Një qasje organizuar metodologjike e punës tuaj do të paguhet. Do të përballeni me një çështje të komplikuar, e cila ndahet në disa pjesë. Duke u përpjekur ta hidhni këtë punë në treg para se ajo të ketë përfunduar, do të jetë një dështim. Luani. Nuk para ju interesojnë të dashur luan mendimet komerciale, dëshironi që të shqyrtoni një ide të jashtëzakonshme, kur njerëzit ju quajnë një praktik, qeshni dhe vazhdoni rrugën tuaj, edhe pse mendimet tuaj originale mund t'ju çojnë të lashe, të paktën ju largojnë mërzin. Virgjëresha. Do të shihni të shkuarën si një perde të mirëgull që do të perceptoni të vërtetën. Një person manipulues do të hiqet si shoku i të gjithëve, i cili ka motive tepër të fshehta. Mos i zbuloni informacion personal këtij lloji njeriu. Do të kalojmë te shenja tjetër zodiakale që është peshorja. Do t'ju kërkohet të ndërmjetësoni një debat edhe pse keni një preferencë të fortë nga të gjitha palët, është e rëndësishme që të jeni objektiv. Ka një shans të mirë i cili do të jetë personi që ju mbështeti në këto avantazhe të caktuara të një personi pafuqishëm. Akrepi, aftësitë tuaja të specializuara do t'ju vëjnë në radhë të mirë në punë, për punë të mira dhe të produktive për ju. Nga krahu tjetër, jeni të lodhur duke shkuar nga njëra në kompaninë në tjetër në kërkim të një pune të qëndrueshme dhe të stabilizuar. Shigjetari, si rregull ju nuk e merrni jetën shumë seriozisht dhe nëse dëshironi që një ëndër e lakmueshme juaj të kthehet në realitet, duhet të ndryshoni qasjet tuaja. Një fjalim pasionant është vetëm mënyrë për të bindur njerëzit që t'ju ndihmojnë. Nëse deri tani kishit menduar që t'ishe tallur me njerëzit, mos e bëni. Bricjapi, do t'i përthithni informacionet si një sfinxher, është një kohë e shkëlqyeshme për të studiuar rreth një promovimi apo dhe për të mësuar disa materiale. Njerëzit do të impresionohen nga aftësia juaj e menjëhershme për të krijuar fakte ose personazhe. Ujori, aftësitë tuaja për të zgjidhur problemet janë të jashtëzakonshme. Kapini këtë mundësi për të përqendruar tek një dilemë që ju shqetëson prej disa javësh. Një zgjidhje thjesht do të jetë në ajër, e kështu që do të habiteni kur ju do të ndesheni për të gjetur këtë zgjidhje. E 12-a zodiakale, peshqit. Mendoni për mënyra të reja dhe për të bërë para dhe ruajini mirë burimet ekzistuese. Shpenzimet e papritura do të vendosë një gjurmë mbi buxhetin tuaj. Sa më shumë këto para të jenë të rezervuara dhe të jenë për të mirën tuaj për të ardhmen, aq më të lehtë do ta keni të drejtoni sfidat që keni përpara.